Si, si. Ke Eleonorën e parë, ë? E di mami që e veshur kështu ti moj. Mua mami më ka veshur. Ah, kështu më mërzit mua. Ti edhe mami. Edhe babi. O, të lutem shumë mos të merr me llafe. Të lutem më bëj një gotë alkool. Gotë alkool? Po vash mbaron një 9-vjeçaren ti, pastaj alkool ti çfarë do të futesh në burg më ti tani? Po thua mo, jam 22. U jeti 22 vjeç o motra, un jam nipi 13-15 çit çat themun pastaj. Për kokë tënde vëlla, çfarë do të bëj? Jam i risi, ore, ajo vajza tek përputhen. I risi? Po. Të erdi vetë braqet, ti nuk e provokove i pari, jepi. Uju, po ke bërë gjërë më të mirë që ke ardhë, moj, si më del njerë me ata të përputhenit, moj, aman, moj, ata të vjenë gjithë në emision me bukë me vete, o, për kokë të plaqës, a vajzë. Si vete njerë me ata? Qenë ke i lezeqë, qenë ke. Po si, unë së gënjej, se unë jam... Shiko, ikë pak se po pres njerës. U ku të vete, ma në duat të dal njerë me ty, si të dal njerë, moj, se u të shmënd plaka, irisi. Okej, me jep numër në telefonit? Shënoje, 0030, 20, 2020, 2020, 2020, të gjitha bashkë me të vogla. Që i të bëjë këture? Ua, Petro! Ua, Irisi, që i të bëjë këture? Shiko, më mbaroj tre gëja dhe po më jep të kodin e Wi-Fi që të të shkuraj aty. Më kërë dhe këtë zemë? Me Lean. Me kërë? Lea këndon se për atë kërë dhe këngë në Albani të motra mos, bërë një shërë koto. Po dha qëko, ikë se kam një takim, kam një takim e gocën. Ku di gjune? Kam lënë takim me këtë leporushën këtu unë. A, këshu më mërzit mua. Si këshu të mërzis unë dyre? Unë se kam lokal dasë më shtu, kam marë për leporushën, thot. A te e di unë, po, i ke ma bëj kafe. Re, ti që pënë si bosti, kodri. Iris, unë e vendosa përfundimisht, që duat përputhe me ty, por me duat një përshafimi joti që... Të ndihem gjallë! Po, ti ku e di? Po, ky vetëm të gjatë gjithë ndihë, e dhe dhja tha Lea sa sajtë jetës, sot vjen të atho ty, këtë punga. Po, brezer, i ma bëj kafe tjetëri, ik. E di sa t'kan sharë këta djetë ju moj, erën të lokalit qa s'ta t'hema. Qa thua me? Ore, i kem boj kafe tjetër, o, brazer. Ta bif dhe një sekundë, prishikë. Edhe kjo që i thështë asaj që duat të bretkosën unë, kjo. Edhe ajo që u kënaqa, ja, ngelli, kështu. Mos të shiko fare. Mos të shiko fare, Petro, se qa kam t'i temë në sy unë. Ore, sërës, ishe ke thënë këta ti? O, unë t'jem do të tjetër në ti gjiro në vënd akoma. Hajdo të fistiku një atë këtu, që si më kjo. O, ore, ti e kamarjera apo portale? Që me esh me lafe? Edhe i thash dje, mos omeni me lafe se do keni shërë, ja, doli fjalla ime. Petro largohu nga tavolina. Qa pate më? Tani! Ore, qa keve? Këto janë limitet e sajnë pik! E, për kokë të vlajtëve, mos më ngej zonin muë, se nuk jam aj bish plomi unë. U jure, sa thash me të keqo, se unë e mbyt lokalin në këto orë, e di vla, që kondaj them t'ikësh. Si e di gota, më gaj ditin. A, këshu më mërzit mua. Unë lokalit ti me dashur në ti me ti kërkon logari, tani. Ure, qa të dashur e ta të thumë, ure, qa për thot kjo, më? Vë dha, qko, ho. Po iko se s'kam tolla, kur kam t'ja vetë, mos u bi bezit vanik, që i këdina në qiro, aq. O, Lea. Erdha, zemër, erdha, ja 2 minuta. Merë këtë kamarjerin tatë, edhe futu një atje banak, ajde, puqi, puqi. O, Petro, përtë, se nuk është ashtu si të cukët. Ikti, o, Rambo, dyshi edhe, mbyllet dherën kur dalësh, ore. Parët e zemë rajot e këtë dhe, kje mua, me qa kje që bërë që jo. Ej. Ikore, aman, që nge një të regalën të ti, që se pas ke shoku, nasë më përputhen. Qa kje ti mua? Ikore, dhe lënë gjej. Po që si bërë kjo kotë, po ikse ti 3 vjetë këtë ke muj. Edhe gjysma ti ke indianëm.